Oh, Gut, so geht Daniel. arg. Guten Tag. Omer. Guten Tag. Da gerade. Der Tag? Wohl. Da. Ja, die Tag kann. Da gerade, Leute. Kannst du dich später. Atje, na wo? Tja, Tibber, komm mal an und moit. Guck. Kusch kaputt der TV Station. Schön gut da ne. Halt TV Station, heide. Na, da denn. Önce taş değil mi ne yaşıyor? Ne onun emeği tabel? Ha, o ne onun çıkanlar çıkıyor. Boş, boş. Erden düğme çabalır. Erden aram boş maça çabalır düğme. Po që to pale leo dhe anë të e njek për mosti. E ke për meja si për qani. Edhe njo është dykën. E jo nësë kam halon se. Që dëmë, hajde ta një thikë më ime ta dhe anë bëjt. Që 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 Po po, që ato këtë kanë myta, po? Më së relak neve, Omer. Ajte... Se janë të bo... Ku kemë bë dira me dollë? Ku me të bëmë të? Qëse... Kejo është. Ne mëjta dhe nja. Kusht gjuhit të përqenë në ishme? Që të mërë në ashtë edhe njo, hej. Bravo, be. E kom ljohë dhe balë, për zdejke. Të dua e henar. S'ko apeshe, apeshe. Team play, vën. Hej, kam nevoj për shield, për shko. Qem jo të vëne. A e fitove gulagin të... GG, bro. Plumët. Gulashin. Si është dryp një onë me barashët, t'i kum hi nga petë, ba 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 petë e qo ka nëjrë. E, edhe shkoj me marrë me... ato. Me blenaj sana, dropina? Këtë kanë trahtë në kryina. Kena pare me ble dropin, bëllë, nëse i bojna këtë bashkë. A, në ho, qenë rëpë një jetë. A, i kumja se dita, valoj.
Ich habe mir Dropper. Puh, ja, das ist Skin, aber. No, ich lege das. Ich bleibe mal nicht Shield. Tschüss. Jo, Kate, Juita. Pret, ho, Kate, ho, Kate. Ja, ho, Kate, ho, Kate, c'è nei blade hier, das bedeutet. Ach, ich bin am Morgen mit Helikopter. Schumere, jo, mach fahren. Aber du mich also Kate, aber du mich also Kate, wie ja? Ja. Man, so, nuk, ka sa, so kill të ikeni? Ti një ekit të gologut. No, shme, edhe gologit të nëmre. Bob kills are not a bob. Then fill him. Shield, I can't catch side and turn around. Cumbre? Po e kam që të qeshë tash një asë, se kështë a lujtë, po. I got it. E, ku a be? Edhe mask. A të morëm dropin. E morëm bëll. Hajde. Kur zhujti bëll? Pekojt e din. Pe... Ko keshi bëll? Prit, prit, prit. Ja, im Stani. Ja, heute drop. Drop in den Morgen. Papa, heute. Kuh. Kuh, wisch, kuh, wisch, kuh. Kuh, drop, bro. Ah. Komm, mehrer blieb. Dann hier eine Munition. Ui. Ohne, ohne, komm. I mora. E mi da vanë dët. Dët e koma asish vanë. Pëgjujnë, halo pëgjujnë. Qa tjep më ndoket janë? Qërën të... E
veç halde çıkı ol, şüphe et Ömer. Ben ne ektör? O RPG pasnak pasnak se. Snipe, familien. Dikoşuş, sadece apetim cuhul. Kulayra. Pen. O vich et ma vich kaldem ne kua, sönes ka ja palej. Ai murța ne te drupi. Une po. Am rocket, dikoș un rocket pe. Oș nicine ce aște pe asta i sar. Në që në gjasht të pras Sajde, po Gnak Stani mbali Hej, a kene municion bal? Jo, zare ka Hajde kon Kujene Bleje municion, bravo Që Mene gazmosken Mene ka Që gazmosken U, më falë ta më vërra Hajde sës Mene në cime pos Dikosh i jone Blijen jo që ato Blijen i mosk që ato Aaaaaj Hajpe se e mysim na i kanë se ka vakt bëjn Musi ashtu na borët se na vynë për na i sen Me blijen e njone na i sen Hajde ka përshkuj na bëjn Henar Lead Hajde shkuj e vini Ka dal dore që anë i nej Qyre në kullum atë qyre në kullum Ku se kom snipe Arro ke jo Pipo është edhe kanë gjupu Po A përqa është qua ta vjetë Qyre la tje të shpija në ollë Të shpija në ollë që atje qyre Bal, ma mirë shko me shku dika tjetër, non djallë që anini Mësi bërë një challenge këta Hej Po dhe se ata A mua ta e në dy, bojnë rivaj Bojnë rivaj me një Ani më bukë sa mire pas ka rrë diko Qashtete banesa në oqa ju shkike Pesh ty shi ta Thashtë të mane i shield qëtë pës Ka kanë arzu Ja e ka shildin Si Ke kesh se kër aji Denveri Mosta Hej Hajdi qik nej Ka o nash mojt se qitu për problem Se qita shvim në zurë no Kes një balë, atja... Ani Ase e mysim qëta shne kanë balë e amore, më stani Ose gjojna në x-ish, ne? Kërësyra me pol shumica E, kom një UAV Qo? Aktivizuj me njerë Me qo qëta shme njera? Pa Qa është? Super Ku? Qërë, shëllë është më këmë të po, qërë Amaj Musë mërë me të hezik nëjnë, ej Dima Po pra, se rrej vjeca nëjnë, bëjnë Te pranëm qëta që të të morëm Dhe e më së mërë me ta Aj me këse është Me kërë zërë
Oh, mora shield. Pa pojeć. A ti te farm land kapka pobeka zona. A keni fitu ne ljudi istash? Kresh? Ja, vänen e dyt vesh një tri jera kotre kena në zonë. Aste... Qa të problemi, është në front gjithë. Në fund dhe po, fund të zaklavit në shumë. E, na, në kena zaklavit më herët da. E nërë, Ola që e kena po që aty në e nërë. Hej, përra në edhe vishë tre veta kena lujt, për fillimi. Shumë fort kena lujt që aty. Abre në farland, ta shkojnë këtë. Po be on rejsht farvane e sti. Këtë jupin në kudër atje e bojnë snipe që është. Hej, me bleni jo e i vionet qëtë? Bleje. Pa bleje, bre, hajte. Që të sanë zdi qa është? Që që, në qa shpi, në qa shpi, në qa shpi. Ko, bre? Unë për janë në zdiot, po shkojnë. Far snipe çka? Ku? A pse? Kokanal te vjen jo, hey. Vos po shoh sen. Dis. Ne pas kam pos geist. Ha? Nuk jam duk. Që i keni 5 shilda në janë, një momna. Unë jam full kështë, po... Shilda bëjnë. Edhe pse më i me dalë me blej, vëllojnë. Jo, ma mirë, moj. Moj, a je full ti? Edhe janë 2 shtë dy këna? Jeja, moj. Hej, e rrejti bëjnë. Së me i me shku. Harit jem? Ma të prejtëm pa u zonë anë i marrej, fej. Që të mirë jeno. Hajdi që të mrena. U, dhe dhe njo! E në oka? Nalt mi shpi bal! Mi kolln! Qishu hybra e atja nalt? Qaj me pistolen, kullim që shuhim qaj që atje nëjtë. Djema, këse... Heartbeat sensor ka që atë? A e mbetë që ato? Hajdi ndjo. Jo, brejo që të duke në shtalo. Aja, pas kam ju të vejpen. Që ti e dykon? Hajde shkën ti që ke shpija që ka përpora. Që, hënër, të one.
Cool. Chill out. Er müht aber. Headshot, Mann. Power, Mann. Brava, brava. Hey, a poszukam cię, jesteś już pijam biorąc. Tylko ja markirował to. Henner, mere du shield është ashtë që të? A dhe që kanalit mirë është. Henner. Jo, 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 plumat, jo, mësë me merë plumat. Henner, Henner. Bravo. A keni Claymore në e kësh? Jo, la, unë jo. Claymore, kësi minë që është. Kështë një ka pa ka dera për është. Rune dera një, që në e rujtë që këne. Me tim shejli dy. Tim shejli dyrtë. Hej, du të me ikë, nanë, du të me ikë. Po po, jo, s'më njësë më nërveq. Jo, dhe 6 vetat djemi kena. Për mi mytë. Dhe më thonë krejt ka një oka kanë vetë. Edhe në, po edhe të më në dhe 6. Po thua, po nashta janë një ekip kështë. Qa tje? Qa nejnë e banjë? Qa tje? Hajde që një shmojtë. Po po. Ka unë ashtë moj qëkën. Në qëtë shpi bëjnë? Në rejëthit. Po. Hajde në qëtë shpi bëjnë. Ka në dole. Duhi se në shkotë në dikush mrena, të gjuhi një granatë. Ska kërkosh, të s'pun. Ska. Shri grejsh, më sta një zonë. Edhe të dvejta banjen, ka mënëzi që është full ekipi banjen. Jo, ka që rekatëshin, 4 grupe janë. Oh! Që atje banjen? Unë e më shejla dirën. Hethni. Na kruvi për jonës djotë. Se i kanë Moska të rinë me Moska. Qëtë në qëtonën që kënë e është bëllë? Qëke? E mëjta bëllë. E mëjta. Heee. Qa jo thash... Qa jo thash djema? Qa jo thash djema? O kresh? Kresh? Qa të thash me bur? Qa të thash me kresh? Me henore nuk hupu me bur. Pysh me posë se kive në pak. Që nuk janë duda, nëjse të je, po edhe fitungë. Bravo. Të kalzoha, bur. Je, boj. Që, profesori. Ska, bur. Sa kjenë caj keni valj? Qëta shë qëtë në fund? Unë për mi 10 i kom. Se 10 e ditë sigur që i në kom bost. Henër që stahu më kallu me kill të sa kur zë s'këm bo. Ja, në zë s'këm bo shumë qëtash. Ti më kemë su me lujt, po kësa herë. 12 kill të profesor Nokia. O, jë pësë nga bo kërë jo burën e. 11 në po jena. O, burë, jë pësë nga bo kërë në. Kërë kërë burë. Bravo. O, kërë.